Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Top Estrada. Por i kthemi me emisionin e dytë një çaj prej shtëpisë dhe ju falenderoj pa fund. Nuk e prisja që do të marraj shumë mesazhe pozitive, më kanë shkruar shumë në rrjetin tim social Facebook, Instagram. Ju falemderit që na keni ndjek dhe falemderit shumë që e pëlqeni emisionin një çaj prej shtëpisë. Unë u premtova edhe puntatën e parë që unë do t'ju sjell pranë jush njerëzit që ju i keni më të dashur, shokët juaj, miqtë e juaj, artist, politikan, do njohim pjesët e tyre edhe pozitive, do njohim këto politikanët tonë edhe në një formë tjetër, jo vetëm në atë formë që ne i njohim të brisht. Sonte, unë kam përzjedhur një mysafir shumë të lezeqëm, një mysafir që Gostivari e pëlqen shumë, një mysafir që i ka dhënë shumë atë qytetit me postin që ka, por do të flasim në disa tema të ndryshme, kam derin që pranë meje të jetë drejtori general i parkingjeve në Gostivar, zëtri Bekim Çelebiu. Faleminderit shumë që pranoj ftesën dhe je pjesë e emisionit tim. Faleminderit shumë për ftesën, jam mirë njohës. Të lutem e meriton. Bekimi, është kënaqësi që të them Bekimi sepse unë ashtu e ndjej. Dakor, pa problemi. Të respektoj si mik. Patjetër. Është kënaqësi që je pjesë e emisionit, më thuaj si ka qenë kjo kohë për ty. Ta them të drejtën, kap kohë të fundit kemi edhe jemi dëshmitar edhe vet. Pandemia e ka bë punën e vet dhe kemi pas shumë raste ngushëllimi. Fatkeqësisht. Fatkeqësisht. Unë kam një shok që më tha se ej, tha, nga sot dhe ta mbili tha Facebookun. Tha, pse? Tha, po kom haru, tha, kur kom shkruj, tha, urim, tha, vetëm ngushëllim e shkruj. Vetëm ngushëllim e që fatkeqësi Gostivarin e ka ploj vërtet një... Fatkeqësi po, Gostivarin e të tovën edhe më vërtet kemi qenë te për të emocionuar dhe nuk mendoj, me zore kemi propë për balu. Me zore, fatkeqësisht. Juve, fatkeqësia më e madhe në familjen tuaj, po konkretisht në shtëpinë tënde ishte tek bashkëshortja juaj, që unë në emër timin personal, po e në emër të gjithë stafit, shpreh ngushëllime të sinqerta. Faleminderit shumë. Zonja juaj të pret në paqë, ndërsa fëmijët të ndjekin rrugën dhe ëndrat që ka pasur ajo t'i çojnë deri në vend. Faleminderit. Sa ishte e vështirë për juve? Në fakt, të them të drejtën shumë, ka qenë e vështirë. Për arsye se ka lënë një pushtok shumë të madh. Ajo nuk ka qenë vetëm bashkëshorte për mua, ka qenë shoqe, mike, këshilltare, gjithçka. Edhe mundohem ta përballoj, po e kam shumë vështirë. Ajo ka lënë një forcë të madhe pranë jush. Po. Ka lënë detionin. Po. Djalin. Edhe vajzën tënde. Po. Djalin tash me 23 prill, djali i ka mbush 17 vjet. Dhe detionin ndjekën mësimet në? Në shkollën e mesme teknike, në drejtimin informatik. Ndërsa, vajzën e kam tash me 25 maj, ka bërë 8 vjeqë, është, dhe është në klasë të tretë. Në klasën e tretë. Vajza e quhet? Erina. Erina? Po. Besoj që fëmijet në ndjekin dhe ne i përshëndesin në fëmijet kamerës tonë. Pa tjetë. Detioni, pasi që është një djalë 17 vjeqar, është edhe një djalë trendi tani është në atë moshën që edhe ëndrat e tij. Po. Cila është dëshira e Detionit për të vazhduar? Sa i është përshtat Detioni babit apo dëshirave të mamit që ka lënë ndjera bashkëshortja e Zenepja? Detioni, them të drejtën, ka një ëndër, don ta vazhdoj shkollën në Zvicër. Në Zvicër. Po, shkollën e mesme. Po. Mirë po, jemi në përgatitje sipër. Të shofim atë të mund të realizohet, ose jo, se me vërtet është shumë vështirë për të shkollu jashtë shtetit. Ka dëshirë, ka ambicie, punon, studion, lexon. Edhe jemi në procedura, tash kisha komunikim me prindet e mi, se jetojnë në Zvicër ato, edhe të shofim se atë të mund të arrim që të mund të vazhdojnë atje shkollimin e mesë. Pastaj, me fakultetin, shofim se si do shkoj. Besoj që dëshira e madhe është edhe ndonjë realizimi sukses që mishalla. Pa tjetër, pa tjetër. Dërsa Erina është pak ma e vogël ajo dhe nuk i ka kap sendet të mamë si duhet, edhe pse nalë poshtë më vetë se e ka kuptuar. Por, vazhdojnë shkollën, mirë është. Sa është Bekimi një baba për fëmijët e ti për gjithë? Po une tash jam edhe baba, edhe nënë. Edhe nënë, po, mundohem maksimum, ju kushtoj maksimum kohë,
që të rriten dhe të edukohen si duhet. Shoh nga sytë e tutë që sinqerisht edhe unë jam emocionuar, nuk e prisja këtë emocion. Zeynepja pas kalon boshllik të madh normal si çdo nën, fatkeqësisht. Dhe në moshën të re, në këtë anë ngushëllojmë edhe familjarët e saj. Faleminderit. Prindërit e zonjës tuaj. Me shpresën që ajo të pritet në paqë dhe juve të vazhdoni të lumtur në kujtimet e bashkëshortes tuaj. Të rikthejmë pak. Të rikthejmë pak. Buzqeshjen. Buzqeshjen, patjetër. Si nisë një ditë e bekimit? A është bekimi ai djali që i preferon kafenë në shtëpi, ta gatuaj vetë në kuzhinë, apo është bekimi ai djali që kafenë pi në lokal dhe është ai njeriu që zgjohet shumë vonë për në punë, jo ndonjëherë nuk e dëgjon alarmën? Na përshkruaj pak si, bekimin. Si zakonisht një ditë e imja është alarmi, do më thënë, bie në ora 8. Kur kam obligime, ma herët e bëjnë 7, mirë, po kur s'kam obligime, si zakonisht e kam ora 8. Edhe zgjohem në mëngjes, bëhem gati, bëj dush, rregullohem, edhe ora 8:30, 9 pa i qerek, dal nga shtëpia. Edhe për shembull, si zakonisht kam miq shumë që thonë, ej, a dole ajo? Po, kam dalë. A mund të pim nga një kafe para se të shkosh në zyrë? Edhe ulim i dikun lokali i parë që rastisim ulemi pim kafe, bëjmë një çik muhabet dhe pastaj shkoj në zyrë, shohim planin e javës që e kam për shemb prit hënën, e bëjmë plan për një javë, çfarë do punojmë? Edhe mbas të planit fillojmë aktivitetin ditor që e kemi para pa para ditë. Pasi hyret e punë azirës, juve jeni drejtor, siç e theka edhe në fillim, në drejtorin për parkingje në qytetin e Gostivarit. Po. Dhe Gjelbërim. Gjelbërim, po. Gostivari vlerësohet si një qytet shumë i pastër që unë e përgëzoj për punën që bëni. Faleminderit. Ti e ke marrë këtë post ka vite sa? Ka që 3 vite. 3 vite. Po. Do të thonë vitin 2018. Çfarë përgjegjësie ka ti jesh një drejtor? Përgjegjësia është shumë e madhe. Për arsye se gjithë bara, suksesi ose mos suksesi, do të thonë bie te ti. Duke u nisë nga plani vjetor që përpilojmë ne si ndërmarje bashkë me të punësuarit që i falenderoj se bashkëpunime shumë i mirë, në më dhëmë bara është gjithë i drejtori. Për arsye se për të realizuar një plan duhet më vërtet punë, duhet burimi njerëzore, duhet njerëz të cilët do të ahesin atë punë për para. Ne derim tash, në më dhëmë që 3 vjetë që jam unë, nuk du të them këtë se jam unë këtu, po kam vetëm lavdata. Edhe ato qytetarët e Gostivarit shumë mirë e dinë, se do më thënë, duke fillu nga viti 2018, në Gostivar, për herë të parë ndodhen që ka parqe në vendbanime rurale, që nuk ka ndodhë. Do më thënë, ne kemi investu edhe në përfratër, jo në vetëm në për qytet. Edhe pse kemi 400.000 metre katror për ta mirëmbaj qytetin e Gostivarit. Edhe 300.000 metre katror për ta mirëmbaj fshatrat për edhe Gostivarit, mirë po ne ja dalim me sukses. Ja dalim me sukses se kemi një ekip shumë të mirë, edhe kemi një bashkëpunim shumë të mirë me të punësuarit, edhe çdo gjë që ka nevojë ne diskutojmë bashkë, edhe i futemi punës, edhe çdo gjë ka shku si mbas planeve tona dhe parashikimeve të ndërmarjes. Dhe keni dalë të suksesshëm. Po, pa. Sa të punësuar ka ndërmarja juaj? Momentalisht ka 69. 69 të punësuar. Po. Normal kemi dëgjuar që ndërmarje si zakonisht, sidomos të ndërmarjet komunale, kam pat probleme me siguracionet apo probleme me dokumentacionet e punëtorëve. Në ndërmarjen tuaj, kam probleme sigurime shpunëtorët? Tash ne si ndërmarje publike, jo vetëm kjo e Gostivari, për ndërmarje tjera, pranojmë punëtor sezonal. Për shembull, në periudhën e verës. Si percepton punëtor sezonal? Në periudhën e verës, kur kemi më shumë punë, ne pranojmë 4-5 veta sa kemi nevojë. Për shembull, në periudhën e verës nga marsi deri në shtator ose tetor. Dhe ato janë me kontrata punë. Me kontrata ndë për punë. Pastaj ato e dinë që në fillim largohen. Pastaj kemi edhe një grup tjetër, të cilët për shembull në periudhën e dimrit, kur nuk kemi shumë punë, ato shkojnë në pushim dimror, mirë po një pjesë rrogës e marrin, edhe pse janë në pushim. Pastaj, vitin 2019, kemi bë përgatitjen e sistematizimit të ndërmarjes. Dhe më thënë, ndërmarja nuk ka pas sistematizim, kërë kriju vitin 2015.
kemi një pjesë të punëtorëve që janë me vendim pune, kemi një pjesë që janë me kontratë pune, mirë po, sistemazimin e kemi përgatitur, e kemi dërguar në Ministrinë e Shoqërisë Informative. Mirë po, nuk kemi akoma përgjigje. Momentin e parë që do marrim përgjigje, ne do hapim konkurs, edhe të gjitha punëtorët që i kemi me kontrata, ne do japim vendim pune. Edhe do të mund funksionojë. Sa vite ka shkuar punëtorët që janë me kontrata? Për shembull, punëtori i parë që ka marrë kontratën, sa vite i ka shkuar deri më sot? Po, i ka bërë 2 vjet. 2 vite me kontratë pune dhe akoma nuk ka fituar vendim. Nuk ka fituar, domethënë, jo nuk ka marrë vendim, se kontratën e ka për 1 vit. Mirë po, nuk ka marrë vendim. Jemi në pritje të dritës jeshile nga Ministria e Shoqërisë Informative se kreta punët që i takon si ndërmarrjet tonë e kemi kry. Edhe jo kemi dërguar atje. Tash për çfarë arsye nuk kthehet feedbacku, nuk kemi asnjë përgjigje. Presim thonë që mbasi të krijojnë zgjedhjet lokale do jepen përgjigje për vendimet e punësimit, për arsye se 3 muaj ose 4 muaj para zgjedhjeve me ligjin e ri nuk mund të kesh punësime. Normal. Sa jeni të përmbajtur nga komuna e Gostivarit? Sa e përmban komuna drejtorinë tuaj? Ne kemi bashkëpunim shkëlqyer me komunën e Gostivarit. Ne si ndërmarrje e krijmë të gjitha obligimet që na jep komuna, ne i krijmë. Në bazë të asaj, ne i fakturojmë komunës dhe komuna na i kthen si mjete për ndërmarrjen tonë që ne ato i shfrytëzojmë për investime, për rroga, edhe për hapësira të reja të gjelbërta. Jemi gjithmonë në kërkim të hapësirave të reja të gjelbërta. Kemi investu shumë në qytet, tash momentalisht jemi duke punu në për ndërtesat kolektive. Në më thonë, në mes dy ndërtesave kolektive, bëjmë hapësira të gjelbërta, mbjellim fidane, mbjellim druj, edhe përveç mirëmbajtjes. Tash kemi edhe hapësira të reja të gjelbërta. Shumë shpejt jemi në procedura për rregullimin e parkut afër spitalit. Ato që janë ka Gostivari, ato me siguri e din, dhe më thonë, pjesën tjetër të Vardarit, parku i qytetit, që është karshi shkollës mesme ekonomike dhe shkollës gjimnazit, ajo është tashmë e kryme. Me sistem për ujitje në toksor, me ndryshim publik, me ulse të reja, me shporta për mbërtërnë të reja, me mbjellë drutëri, edhe me nivelizim, me shëtitore të re, tash jemi në procedura për të kry edhe anën tjetër të Lumit Vardar, parkun afër spitalit, që shumë shpejt dhe të fillojnë punimet. Jure shumë suksese në këtë pikë. Për pos postit tuaj që keni si drejtor, Bekimi është edhe shumë sportiv. Do të futim pak edhe nga jeta privat, jeta e sportit. Më thuaj, sa përmban jeta jote, apo sa përmban kohë të lirë sportin në jetën tënde? Të them të drejtën, se shokët edhe miqë nga Gostivari më njohin, kur isha pa fillu në këtë pozitë, kisha më shumë kohë të lirë, edhe merresha shumë më shumë me sport, edhe jam antar i grupit të çiklizmit, fshatit Debresh që kemi, që garojnë mbi 30 veta, edhe jam ati antar, jam një thonë një çiklist i përbetuar. Grupi çiklizmit është grup që është i krijuar nga juve, po, shoqëria juaj. Shoqëria i po e Debreshit, ka emrin Abdirahman Rahmetullahi, do të thonë është një djalë që humbi jetën fatkeqësinë Llaskarcës, edhe ja kemi lënë emrin e tij para se sa ishte çiklist shumë i dalluar, po. Edhe e lëmë emrin e tij, edhe ajo si grup funksionon. Vazhdimisht dalim ne për shembull shtunës dhe dielat një herë në javë, ndodhen dy herë në muaj, tre herë në muaj, varet prej kohës lirë. Edhe jam marrë një kohë edhe me vrapim, me fitness, basket luaj. Tash me fillimin e punës së re që jam drejtor, më shumë mëngjes zgjohem ka një herë më herët. Edhe bën vrapim. Po, bëj vrapim. Po, bëj vrapim te, dhe më thënë, te rreth Vardarit të qytetit. Edhe kthehem në shtëpi, bëj dush edhe shkoj shumë i freskët në punë. Po. Edhe kolegët më thunë si mund të arrij, si e bën. Ja që kur ke dëshirë dhe vullnet e bën, si jam shpërdas shumë i madh. Me vullnet dhe me dëshirë arrijen të gjitha. Po. Si që the që parë. Për pos sportit, çfarë janë gjërat e tua të preferuara? Cilat janë hobit e tua? Hobin, ma kom luaj dhe basket shumë. Kemi një grup që vazhdimisht dalim, luajm basket. Hobi i kam edhe veturat. Veturat, po. Pas hyrjet e veturat, çfarë veture posedon ti si drejtor? Un kam BMW. Cilën BMW?
është BMW 320 dizel, edhe ne si fshat në Debresh. Po. Është kriju një përshtipje, tash ajo është pak si me shaka, si loj, kush nuk ka BMW nuk mund të futet në fshat, të ta preshtem për fshatit. Është BMW-ja jote apo BMW-ja punës? Jo, jo, është e ime personale, është e kam sjell nga Zvicra. E ke bler kur u bëre drejtor apo jo, para se të bëhesh drejtor? Para e kom, po. Ti më thon ka që 5 vite që e kom. Edhe më ka shërbir shumë mirë, është një ndjenjë shumë të mirë, kushte shumë të mira. Edhe më vërtet më ka shërbir shumë, edhe jam shumë i kënaqur. Përndryshe jam adhurues shumë i veturave të markës BMW. Je adhurues i BMW-s. Po. Në rregull, pasi je adhurues i BMW-s, unë e di që një pjesë jotja e familjes merret edhe me muzikë. Gjatë gjithë ka qenë një violinist i shquar. Po. Sa ka dhunë ti bekimi për muzikë? Pasi edhe babi jot është tekst shkrues, është rapsot, mos gaboj? Po, po, rapsot. Sa ka talent bekim që le biu për muzikë? Ta them të drejtën, une nuk kam talent. As pak. Për muzikë, jo, as pak, as pak. Edhe disa herë, për shembull, kur babi edhe Minxha bëjnë muzikë në shtëpi. Po. Zakonisht, kur vinë nga Zvicra, ato bëjnë muzikë në shtëpi. Edhe unë e ndëgjoj, thotë ha, thotë a ke vesh muzika, ndëgjoj në diçka, thonë po ndëgjoj, thonë ma nuk kuptoj kur gjo. Ti e ndëgjoj shumë. Me vërtet, po, me vërtet nuk kam, këtë drejtim nuk kam dhënë ti, a babin e kam adhurues të flak të muzikës folklore shqiptare, edhe që i ri, në më thonë ka qenë adhurues shumë, është i bie shargis, Minxha është violinist, edhe vazhdimisht në shpinë tonë ka pas muzikë. Gjithmonë ka qenë shtëpi që ka lëvizur. Po, gjithmonë ka pas muzikë, përveç se në shtëpisë tonë, gjithë komshit, njerëzit e lagjës, më thonë, thoshin kur do të vim një natë, kur do të organizoni muzikë se duan të vim të kënaqemi. Edhe babi me dhaj është adhurues shumë i madh. Edhe kanë qenë parti të asaj kohe. Po, klasi për kohë më të hershme, kanë qenë stili partive. Shtëpin aty ku e kemi salloni pak më gjer, edhe tavolina për thangë për të pi, vin mysafir plot, edhe tash kur është në kohën e verës më tepër, kur kthehen nga Zvicra, mos tum për çdo natë, po ka shpesh ka muzikë. Ka qenë kohë interesante, unë do të them nga historitë që kam dëgjuar, Rahmet Past nga babi im se dhe ai tash më është bëj ndjer, tregonte që më përpara thonte kishim një televizor të vogël, thjesht një televizor në dom, edhe imagjinoj gjithë lagja, kush ka ble më përpara një televizor, ka qenë familje dalluar, ka qenë koncept i jetës, edhe gjithë lagja do ikim të shohim film. Se kanë qenë të ndaluar edhe televizionet shqiptare, ka qenë situata më kritike me shqiptarve dhe babi tha vini tha të gjitha te shtëpia, hajde shohim film, televizor pa ngjyra, një televizor i vogël që vetëm do shihni atë kokën që edhe sot janë në YouTube të futura, po ka qenë jeta shumë e bukur. Të paktën këto peripecit nuk kanë qenë që janë tani. Jemi kënaq me një fjalë. Kemi pas pak, ama jemi kënaqur. Po atë bukën me sheqer, me ujë. Po, mos më thuaj që e ke pas. Po, e kom pas. Edhe i kom pas edhe bukën me vaj ulliri edhe me veget. Ka qenë. Po, edhe atë kom pas. Ka qenë ushimi trend, jo sa kohë, sikur sot të ham një hamburger. Dishim për shembull lozim futboll aty me shokët e lagjës, edhe unë në shtëpi mami më thonë hajde të hash bukë. Po. Ta ty të futen ta bukë ato lozin atje, edhe në mesha bukë ndorë dhe vrapoqa mbas shokëve. Pasi the që e rritur në fshat, je vazhdon të jetosh, do të thënë nuk je larguar fshatit, gjithmonë i ke qëndruar besnik vendlindjes. Si është jeta e një fshati? Të paktën në vitet më përpara, se tashim edhe fshatrat janë bërë si qytete, nuk janë ato fshatra që kanë qenë. A ka qenë shtëpia juaj shtëpi me gurr, me dritare të vogla, ajo shtëpia e vjetër? Në fakt, ne nuk kemi pasur ashtu shtëpi me gurr, as të vjetër. Kishim shtëpi normale, e vjetërisht, po jo me gurr. Edhe prindi im që herët i ri është largu nga fshati, ka jetu në Zvicër. Dhe më thënë që vitet e hershme ka qenë edhe mësus, ma përpara ka punu në komunën e Vrapçishtit, pas taj u largua dhe shkoj jetoj jashtë, dhe si fëmi nuk kam pas kushtet e këqija, dhe më thënë kam pas kushtet e mira. Edhe në shkollë kam qenë i daluar, edhe me kushte, edhe me gjitha gjërat, kështu që në si familje nuk kemi marrë me bujtësi, nuk kemi pas tokë që të mire me bujtësi, dhe më thënë, kemi pas kushtet e mira dhe nga ka afru prindi gjithçka. Nga që ka jetuar në shtetet e jashtme. Juve sa fëmijë jeni? Jemi 4 vëllezër. Je më i madhi, më i vogli, i mesit? Më i madhi jam unë. Më i madhi? Po, unë jam ai që
Jam kujdestari i shtëpive. Ti që ve ligjin. Po. Kujdestari i shtëpive. Jo, gjitha jetojnë në fshat, po momentalisht më thënë janë në mërgim, në Zvicër. Të gjithë në Zvicër? Në Zvicër, po. Vetëm Bekimi? Vetëm unë jam kujdestar. Mbeti në Gostivar, i qëndroj Besnik dhe Breshit edhe u bë drejtor. Se pa tjetër duhesh të një qëndroni këtu, pastaj edhe si vazhdova unë studimet e larta. Studimet e larta ku i keni kryer? I kemi kryer në Tiranë, në Fakultetin Bujqësor të Tiranës. Edhe atëherë ishte nëse e kalon moshën 18 vjeçare dhe nuk mund t'i bësh dokumentat më. Për të ulë, për të shku jashtë shtetit. Dhe ti mbete këtu. Edhe une, me si babi tha ti të vazhdesh fakultetin, une vazhdova studimet e larta edhe ngela pastaj, edhe atë mi po vëzë të mi të gjithë, edhe ato vazhduun, vlau vazhdojnë të tofë, pas një kohë, vitin e 2-3 e lash, u largua, vëzë tjerë, edhe ato shku në Zvicër vazhduun studimet, vetëm unë ngela këtu në Debreshë. Në Gostivar. Ma thua një momentin tënë më të bukur nga fëmiria jote, që mban më në ti. Diçka që kur e kujton me shumë nostalgji. Me shumë nostalgji e kujtoj me shokët kur kemi losë, pastaj kishim në Gostivar, s'kishim pishin, ku t'lajemi. Disa herë jemi lanë lumi vardar me shokët. Bëshim një pjesë ati me gurë, dhe ujt i heste, edhe ishte shumë rëzik. Ta poni si një tip liqenit vogël, edhe hu dhe shim prej koritës në lumë, pas të mërshim do gomat mdoja që ishin atër në atë kohë, i vishin a për të vulkanizerët gomat, i frishim edhe hipshim nga dy vetë, vazhdojshim ato. Pas taj kishte në fshatin Zdujnë një kanal. Po. A i kanali kur vinte kishte një mbrojtë se branë, që ati e ndalon të ujti dhe bështë e pak më thellë. Ati se zakonisht si fëmi kemi qenë edhe kemi lodhë shumë, kemi shku shumë, se s'kishim kushte tjera për të bë shumë për t'u la ose për të bë tjetër. Dushtë të ilustrojsh diçka që t'realizosh ëndrat fëmijërore. Sa ka ndryshim fëmijëria juaj me fëmijërinë e tanishme që po kalojnë fëmijët tanë? A ndryshimi është tepër i madhë. Unë duke nisë nga shtëpia ime e shoh që teknologjia ka avancuar shumë, edhe djalin edhe vajzën. Ato më vetë se meren me, nuk meren me ato që i kom marru, ose dalin ke lagja, t'lozin basket, t'lozin futbol, ato meren tash me telefona, me kompjuter, me televizor, edhe janë... Kalojnë kohën gjithmonë në rrjetet sociale. Rrjetet sociale edhe janë në trendi, për shembull nuk mund t'ju hiqë asgjë. A është Bekimi njeri i firmave, a i pëlqen firmat? Po, i pëlqen shumë. Edhe atë i kom qef, të më thënë, teshat me firmë, edhe i kom blej vazhdimisht, nuk kom pas asë njëherë problem për t'i blej. Sa kushton një veshja jote? Të them të drejtën kushton shumë. Kam qef firmat, edhe vazhdimisht të them të drejtën misirin nga Zvicra. Unë i bëj porosin në Thomas Jo. Edhe i kom, ditha robat i kom brend. Sa përdorën Bekim Çelebiu kartelën e drejtorisë për të paguajtur braundet e veta? Jo, nuk e përdori fare. Se i sinqertë? Jo, 100%. Atë mund të vërtetohet që ajo është, në më thonë, ka logari bankare dhe mund shifet, pa problem, kur dote. Edhe policia financiare tërhet ka artë në kontrol të unë, mirë po nuk ka gjithë asë gjithë. Do e thonë, Bekimi është Besnik ndaj punës e ti? Pa tjetër, unë kam i kësaj punë, jo për të pasuru. Unë kam i kësaj punë për t'i ndimu populatës, edhe për t'i ndimu ndërmarës, për t'i ndimu komunës. Që dalë fa që barte, jo dalë me njollë, ta të s'kam bo asë gjë, une. E mbaroj dhe familjen, edhe vetëbetën, edhe krejtë. A me ndonë që janë të pakt këto njerës në vëndin tonë? Të pakt janë shumë. Janë shumë të pakt. Mirë po, ajo më varet shumë për karakterit njerëjut, për karakterit personit. Edhe ka shumë që njofë, une që e kesh përdorin dhe tyrën. Nuk po them që jo. Mirë po, unë jam i këti mendimi e që ndroj besnik kësaj. Dhe me thonë, duhet të veprojsh dhe të punojsh mërënda ligjit. Në më thonë, ajo që takon ti si detor, takon. Ajo që ti nuk takon, ti mundohesh të amarrësh, ajo më vetë se nuk është e jotja. Se fundi shu jam më dukur, unë që i vogël. Sa është i dhimësur, Bekim Çelebiu? Shumë. Shumë jam i dhimësur, në thamë, kotë fundit vinë, për shemull, kërkojnë roba që nuk i veshë i une. Tash, para një javë, më thema shumë, kështë një familje për Shkupi, edhe një qestet madhe me robat, mija, të fëmive, i kom pregadit edhe bakë më dërgu me kargo.
Në shkup. Je shumë i dhimsur. Po, shumë, shumë. Sa është i busjeshur Bekim Çelebiu? Tepër. Shokët që më njohin, thuan, nuk mund të të kuptoj. Në shfarë mënyrës nuk mund të të kuptoj? Sa i i busjeshur, sa i dua shakat. Edhe pa gjithë kësaj që më ndodhi, thot ti je shumë i busjeshur. Gjete forcën, ti je shi fort. Po, ta përballoj, po. Edhe vazhdimisht kur dalim për kafe, thuan, ti kur vin, ndryshon ambienti i kafenes. Se bëhet pak më atmosferë, edhe ndryshon... Je humorist? Humorist nuk jam, po i kam qef shakat shumë. I kam qef shakat shumë. Ke pozitivitetin e duhur? Po, pozitivitetin e duhur. Për të kaluar qaset bukura me shoqërisë? Edhe jam, si të them, jam shumë i thjeshtë. Dhe më thonë ato që më njofin... Je modest? Modest, e di. Më thonë me punëtorin ma të vogël, mund të ri, me një pastrus, me pa marë parasysh. Mbi të gjitha është një ri, pa mërësisht se çfarë pune punon ai, edhe këtë shumica gostivare nuk arrin ta konceptojnë. Thonë, si mund të jesh kështu? Kjo është thjesht një tjeun që gjendet brenda edhe nuk mund ta ndryshoj. Thuhet një fjalë, domethënë këto janë tash fjalë popullore që kanë nxjerrur njerëzit, thuhet që këngëtarët, jam edhe unë këngëtar, apo njerëzit e shuar nuk paguajnë, faleminderit, nuk paguajnë kur, nuk fusin dorë xhep. Më thuaj drejtorët, paguajnë ndonjëherë drekë apo i keni kështu gjithë falas? Tash, unë me thonë që unë për herë paguaj vetë, dhe thua është kim gënje. Nuk e besoj. Nuk e besoj. Po ato që dhe shofin në emisionin, do vërtetohet. Ato e din. Tash unë kam për detyrë të të pyes. Pa tjetër, pa nuk e diskutoj. Ne duhet publiku të ashojmë kureshtit. Po. Për shembull kam edhe shok, koleg pune. Po. Që thun, drejtor, motës nga ke paguar asgjë. A kupton? Edhe që drejtori s'ka futur dorën në xhep. Po, motës ke paguar të asgjë. Edhe i marrun komplet, i çoj ose ham një ushqim ose një mëngjes ose një kafe e pim. Varësisht prej kohës në cilën kohë gjendim, a shko ushqimi apo shko kafje. Edhe vazhdimisht nuk e kam problemat. Bekimi dorës shtrënguar. Jo, nuk e kam problemat se nga një nao nabë, nga nao nga tjetër në vinë shumë pasaj. Gëzohen. Të dashur shikues, ta shika ardhë koha publicitetit. Shkojmë me publicitet dhe rikëthejemi prapë në studio me Bekim Çelebiun. Pas publicitetit, u rikëthejemi në studio me drejtorin e nderuar Bekim Çelebiun. Vazhdojmë aty ku e lam, një intervistë vërtet shumë pozitive, më dhe pozitivitetin e dure dhe mua. Unë do të këthejem në një temë, pak të ndjeshme për ty, por një pyetje që unë jam i detyruar të ta bëjë, se edhe publiku është kureshtar. Kureshtar, vërtet. A do të kemi ndo një risin në jetën e Bekim Çelebiut? A do të jetë Bekim Çelebiu tashmë i martuar për sëri, apo do të vazhdo një jetën në këtë formë? Ta them të drejtën, nuk mund ta mohoj, kam oferta pa fund. Nga më të ndryshme. Mirë po, e shoftë arsyshme që duhet edhe pak ko për të vendosur një jetë të re. Sa janë fëmijet pro këti vendimi? Fëmijet, faktë unë me djallë një kom diskutu këtë qështje, a i thëtë për mu të s'ka problem. Thëtë neve thëtë në duhet një njeri në shpi, thëtë se e shese me vërte shpia ka nevoj për një grua, për një femër, jo veç për t'i bë pun të shpis, po edhe për bë një mua betë, edhe për të kriti disa obligime që i takojnë një familje. Nërma njeri ju ka nevoj për shokjete. Për shokjete, kështu që në këto momente akoma jam i pavendosur për të marrë një hap të tilë, edhe pse nuk e mohoj. Në më thonë... Shpresën që tjep të hap i sukseshëm, hap këmbën barë, dhe juve të keni jetën të lumë tërbashkë me dy familje tuaj. Ishala me kësmet në një risë të mirë, thot populli në gëstivarë, edhe pse une vazhdimisht shokët më thunë bostani edhe gruën nuk mund të zgjedhë, se më varë si të bje që ashtu. Kështu që e keni mundësin, është i hapur drejtori jonë, e keni mundësin për të patur një të lumë të vraponi. Drejtor, që nke shumë tip interesant, unë të them të drejtën të kam njofë, po jo në këtë aspektin e pozitivitetit tënte dhe mënyrës e si e ke këtë gjallërin që nuk e lodhë mundin fare, dhe për këtë të të vlerësoj, dhe më kohë t'je këtu.
Shtëpia juaj, është një shtëpi e veshur shumë luks, apo është një shtëpi e thjeshtë? Shtëpia ime nuk është luks, po është një shtëpi normale, mirë po me veshje të mira. Jo, veshje të shtrejta? Të shtrejta mund të them që po. Për shembull, gjitha mobilje dhe pajise që i kam rend, nuk i kam normale, vetëm ta veshë në shtëpi që mos ta lë bosh. Do të thotë, i kam pak në niveli pak më të lartë që se nuk i kam si zakon çdo vit, çdo dy vjet ndryshim mobiljet. Ose kuzhinën, ose banjon, ose shtëpinë ta renovoj çdo dy vjet. Do të thonë, kur investoj në, do të thonë, materiale. Në gjëra afatgjate. Afatgjate dhe në materiale kualitative. Kuptoj. Që ketë një afat gjatë më të mirë shtëpia, edhe që mund ta shfrytëzosh pak më tepër. Gëzohem. Edhe uroj që ne të vim në shtëpinë tuaj. Të jemi një koqirë të tu, edhe të shohim shtëpinë edhe nga brenda, se tani ne duhet t'i argumentojmë ato gjëra, më kupton? Jan e kam të re, kam që 3 vite që kam jam fut. 3 vite e gjys, ashtu 4 vjet që jam fut në shtëpi. Edhe me vërtet sendet që janë brenda janë me vërtet të cilësisë të lartë dhe janë të mira. Ti gëzosh, edhe gëzohem. Sa është bekimi i kuzhinier? Sa pëlqen të gatuash? E pëlqej shumë kuzhinën, pse kam qenë si student dhe kam gatuaj. Edhe si zakonisht picat i bëj shumë të mira, që shokët e mi, miqtë e mi kanë provuar dhe e din, edhe mendën e majnë aty. Besoj që edhe ne ta provojmë dhe një picën të ndër. Kur të doni, dera është e hapur, pastaj makaronat, pastat, i pregatis shumë mirë, dhe me thënë, i pregatis mirë se që edhe në restoran nuk i gjenë. Kjo nuk është lavdat, kjo të kush do të mund të aprovosh edhe ti nëse do, kur të duhet. Pa tjetër me shumë kënaqësi. Ajde, do të aprovosh. E të regon vetë konstrukti trupit që... Po, edhe i përqej shumë ushqimit italiane. Ushqimit italiane? Po, i përqej shumë. Cili është konkretisht ushqimi jot me i preferuar? Ushqimi i im i preferuar janë spagetit me salc të domateve, edhe me peshk ton. Peshk ton? Po. Perfekt. Kur shkojnë për restorane, nëse nuk e ka këtë, porosit diçka tjetër, mirë për kjo të këtë kam si pjatë preferuar shumë. Do dalim pak nga jeta jote private, do të bëj një pyetje në qoftë se ju nuk do të ishit drejtor. Cili do të ishte profesioni jot i preferuar? Po unë, para kësaj pune, kam qenë i punësuar në Ministrinë e Bujqësisë. Jam... Po në qytetin të në Gostivar? Në Gostivar, gjithman, po. Jam në inspektorat shtetëror. Kam qenë si inspektor i ri atje. Edhe pas asajt, ofertën tjetër që e kisha për punë ishte kjo që jam këtu. Edhe në bashkëpunim me komunën dhe me kryetarin e komunës, ma ofroi këtë si pozicion. Edhe unë e parë të asishme që t'jem personi duhur për këtë pozitë. Nëse ju të ishit kryetar komunën në Gostivar, qka këshit bërdi qka më ndryshe, që i mungon aty qyteti? Gostivarit, unë kisha thënë i mungon një pishin. Pishina? Po, pishin nuk ka, në dhëmë pishin e qytetit. Jo këshu pishina pa. Private ka, mirë po pishin e qytetit nuk ka, edhe pse ka një projekt në komunë për ndërtimin e një aquaparku atje te stadiumi lartë, ka vend, mirë po akoma nuk ka interes prej biznesmenve ose njerëzve që duan ta marrin e të ndërtojnë, po një partner publik me bashkëpunim me komunën, tjetër investor edhe komuna, mirë po më shumë tjetër investor dhe një biznesmen. Mirë po deri tash nuk ka pasur interes, në të ardhmen nuk e përreshtoj të ketë, dhe jetë shumë atraktive dhe është vendi shumë i mirë. Kjo është për momentin që shoh nga njerëzit që e kërkojnë. E kërkojnë si... Ne me shpresë që kjo do shkon si mesazh për ato të cilët janë investitor dhe duan të investojnë në qytetin e Gostivarit. Bekim, cili do të ishte mesazhi jot për qytetarët, për rinin e atij vendi, për të gjithë? Pa marrë parasysh Gostivar, Tetov, kudo që ndiqemi ne si televizion. Për rinin, unë jam pro shkollimit. Më thonë, gjithmonë e kam pas qef, edhe i lusë rinin që të meren sa ma shumë me shkollim, dhe zënë sa ma te për libra, që mos të humbin kohën në për rrjete sociale, edhe në për telefonat, edhe të shmangin lokalet që ku bëhet, më thonë, kupijet alkohole, senet e tjera,
të meren më tepër me sport, të meren me natyrën, edhe kjo do të ishte këshilla ime për të gjithë të rritë. Bekim, faleminderit shumë që ishe pjesë e misionit tim një çaj prej shtëpisë. Të dashur shikues, me gjithë këtë pozitivitet të lutem e meriton, me gjithë këtë pozitivitet që patëm brenda këtij emisioni, neve na duhet ta mbyllim për sot. Do të takohemi nesër po në të njëjtën orë, në orën 18 në televizionin Top Estrada me të ftuar të tjerë. Ju faleminderit dhe rishifemi prapë.